Ma edhe po, po kërkanin i avrit pagën 100 euro, po? Po. 2 ka 50, ashtu bën edhe 100. Jo, valla ka 50, se cilja nisin me 50, ja bën si sot, për ja vdo 50, nuk ka 100 nip. Direkt, ha? 100, taman se edhe atje mi nxer, është... Qemur. Ja, ja, qirat, qirat, ja, mas emisionit. Je pjala simtarve. Ma me qenë, Spinner, do me thonë nuk e ka për 100 euro, për çka e ki, profesor? Jo, për besë, sa drejt ju të regoj të vërtetën... Ti ki për ligjin e pova, va? Doli, po. Doli, po, ne në rrugtimin të, ne në thanë një 5-6 herë, jo sot, jo nesër, jo sot, jo nesër. Ministri Shpeshtja kështë të thanë, mos më ngusni me greva protestat, punojmë të qitë, dhe për javdo besën se në mars dhe ta keni ligjin, ma dje, ne pak u bindem, sepse në atë orarin e legislacionit e këshin po me 31 mars me shku ligji i pogave, ajna tha se nuk e qaj pa marrë vesh me ju, nash heshtem sepse deshte me majtë fjallën, erë marsi, u kry marsi, jo, valla, a në anë i bre të këshyrim ligje një, po këndi nuk pepunojmë, shkoj qërshori, erë dhe mate, dhe pastaj neve i hazhuam të gjitha ato që na i lejon ligji për grevat, protestat, vugla, një ure tjerë, dhe erdhem këtë pozicion, asë njerë se kem pa ligjin, dhe këtë një që njerëshin e kërkum, sepse edhe po për jetin, filluan një levizje që ditshme, ngritje, shmimeve, madje, shqyqyq që është jenë statistikave, bankat e huja, atë këtë tonat, e thanë se ngritja shmimeve kështë ndodhë në pjesën e fundit 19.1%, e sa drej, po betuhem që tu, e, opinioni mund t'i gjej statistikat që nga viti 2018, në janarin e viti 2018, e rritja fundit 4% ka ndodhë në qeverin e kryeministrit të nderuar Haradinaj. Nga janar deri sot nuk kemi pas asnjë cent ngritje dhe duke i parë çmimet e duke i parë se ligjin do t'a vonojnë, i tham qeverisë tonë. Ana i ka 100 euro të përballim me çmimet, por e the edhe ti, lufta jonë ka qenë për ligjin e pagave. Pse për ligjin e pagave? Po i betohem popullit Kosovës. Kur kemi ligj pagave, shumë pak arsye ka për greva, sepse ligje cakton pagën, me cilën pajtohen sindikatat, dhe ligji thot, kjo paga e garantuar me ligj ngritet aq sa ka ngritje ekonomike. Dhe ngritjet ekonomike në Kosovë zakonisht mund të jenë 4 ose 5%, njeri pajtohet me hinë punë dhe edin sektorit i sa e ka rogën dhe nuk ka më nevoj, as nuk do të kishim goj me bo greva e me bërtit në gjithë shtator. Po të ishte kjo ligj, dhe unë e luta presidentën sot, ndika të qeveria, tulemi një herë mirë të zgjedhim çështjet. Çdo herë kur i kemi zgjedh çështjet, një apo një jo, e kemi zgjedh kjo, tash kjo tjetër është bë problem. Dhe prap, çka më fol na tjetër na me kënu zdim, na dim, me shkun shkollë me majtë mësim, as me lujtëp, na krejtë shka dim, ja mësim, e marveshje, ja fjallur ju në ka dhe këtë fjallën grev, e cilë ashtë edhe e leju me leqë.